Ministri Gjerman Federal i Punës, Hubertus Heil, ka paralajmëruar një ligj modern emigrimi, me qëllim të rrëqen e më shumë fuqie punëtore të kualifikuar në Gjermani. Kjo do të bëhet e mundur përmes asaj që njihet si karta e shanseve, e cila do të jetë gati në vjeshtë. Kush ka një diplomë apo kualifikim, pavarësisht nëse nuk është studim universitar apo shkollë profesionale, të cilin Gjermania e një, mund ta marrë me njëherë kartën e shanseve. Por ne duam edhe njerëz që kanë kualifikime të tjera dhe që na duhen për tregun e punës, të cilëve do t'u japim një shans për të ardhur në Gjermani, ka thënë ministri gjerman i punës Hubertus Heil. Në kartën e shanseve përfshihen 4 kritere: shkollimi i përfunduar, përvojë pune të paktën 3 vjet, njohuri gjuhësore, qëndrimi më parshëm në Gjermani dhe mosha 35 vjeç. Kush plotëson 3 nga 4 kriteret, do të ketë dyert e hapura. Vit për vit ne do të përcaktojmë në bazë të nevojës sonë një kontingjent të caktuar se sa vet do ta marrin kartën e shanseve, me qëllim që për një kohë të caktuar të kërkojnë punë apo shkollim profesional këtu në Gjermani. Gjatë kësaj periudhe ata duhet të sigurojnë vetjetesën, theksoi ministri gjerman.